Ha me as në Kosovë, po ka frena, ama dy qysh nuk po kryet puna, nuk e di. Me t'ka du drejt momi kesh pas qeva la, ama për vetën e jarë mirë janë mërat vetë. Po tash, me thonë për vetën që onë shumë për torë tani thojnë, nashta me një malë. Familës me një mu, kuku mujtë dhe që si sene. Unë as për vetën nuk e di, a du me jetu me printe me, a jo, a po me mëra respektu familin, a ja di që ka, si cili djallë që ka qeva, po tash. Kështë e falë njëtë. Tratien, nëse, kore për jetë. Tratin prej cilit person nuk i kështë e falë? Ta është prej shoqës, bësej, aje mund të ratu nësja falje. A shoqës që ke lujt me të kështë sa një kopshinja? Ja, me ato që jam lidhje e tani. Me ato që, të më thonë të paskem në një lidhje. Jo, s'jam, po pa thamë që bërë. Anë, qëmë se ishe konë, e pëse ta është nuk jem lindë pytja ashtë? Që përdu e të një? Po tash alo s'u bon dyqys se to ata nuk ka kon alo. Po si to ata s'u bon. Po ti kam as Kosovë po ka fjalë ama dyqysh nuk po kryet puna, nuk e di. Po pse çka po ndodh? Si jam po kthyer ndat ka thotë drejt fort. Si të kthyer? Zi valla, ne hap për vete ta kry shkollën e tani e kthyer mira. Po e shfrytëzën pushimin për të mirë, me gjithë taj vajzë të mirë edhe me morë me vete. Valoj, me të kazu drejtë. Tani kur shkën e për shkollën bashkë me ta atje. Me të kazu drejtë, momi kesh posë që, valoj, amo për vete një arë mirë jam rahat të vetë. Rahat për me ndonë që? Po, një arë mirë. A me ndonë ti maspore me bo karrieren, jetën tonë me ndërtu me ndryqë, edhe më ndejme me ndu këtë pjesë në qysh. Mu afru një ofertë e mirë, nuk kanë që im shelli seta dhe tham, adën, jo. Amo, talish, alo nuk ka kanë oferta adën e duhur për mu. Po deri në sa das një osta pas ka vrashtu jo, halo, si një. Halo. E qka duhet me posedu me pasa e qika që ty me të bo për vetë dhe me thoma boni terë parasive, u kry. Aha, mu më pëlqenë me pos vetë besim, me pos edhe aja adhe në karjerën, me pos një fire pike që do me arritë 100% atë qështu. Me pos ambicje. Po, aja djetë, po. Më ka një qikë familjare adhe në që e ka familjen si prioritet, ka dhe cik një? Po. E që si sene. Të më thonë, nuk është e arreqme njëtë, nuk është me një fjallë e zoja e vetës, pak ty po të hata. Nuk besoj që përshtatëm si persona. Po thua, ta jetë jollë shumë punëtura. Po tash, me thonë për vetën që onë shumë përtuarë të një thojnë, nështë me një malë. Po ja, ja, unë adën nuk pritojmë punës gjithët i kumë kushtur anëci, edhe shkollës i kumë kushtur anëci, familës me një mu, ku kumë mujtë edhe që si sene. Ta është i partnerin që e ki me posë në të ardhë, në që ose nuk ta të familjen ose zdanë me jetu me ta, që është të veprutit? Do të mi matë senet ma herët njerë, mi këqyrë. Ta është unë asë për vetë nuk e di, a du me jetu me printe me, a jo, a po ta është... Se keme ndu halo këtë pjesë? Jo, i kumë qumet ka njerë, a mo... Ka njerë, i kumë qumet, a mo ta është halo që se kumë gjetë kërkanë edhe spera në e kryën. Valë probleme tjera njerë fikim. Në qëfar përfundimi kjo orë kështë? Valoj, tash me mëra respektu familin, aja dje që ka, si cili djallë që ka që, po tash, ku në sot, dhe të pak ma zaro, po, tash tak qirëmi, nuk e një. Edhe besoj, e mo, edhe besoj që momi edhe babi pajtimit, janë, unë më ka një knaqën edhe ata, të një besoj. Përgjigjë shumë i mirë, inderum, falimderit shumë i shumë. Falimderit shumë edhe për juve. Unë e Gjermonis jam, nga tërt mundit panoj. Te për shanë si kamermoni, haj, qka për shek të keqe të kamermoni. Nesë, pak i vogël. Më fatë. Për shtatu më dyqysh, s'kam qef dyqysh me marrë shumë të keqë, së di. Në tardhmen, a e kështë jetu me familje djodit, a e ki problem? O, kur jo. A e keme ndu këtë pjesë? Kur s'kësha mujtë, o zëtë. Më në qështë do të mënejtë me nonën e bobën e atia, dhe në kam printe me, shkoj atë e kejtë mirë, edhe të ata kësha shku, a ma o kështë të për me jetu, o zëtë, kur jo. Bashk, atë e kejtë, halakome, jo. Nga ju kemi fillimisht? Unë e Gjermonis jam, nga tërt mundit panoj. Qësh po kalon atje dhe qësh kalon këto kur vjen pushime? Atje kaloj mirë, qëta është për pushim ku më ordhë këto, ku më pëlqen shumë. Po me jetu këto s'kesha mujtë. Se s'kesha mujtë? Se di rrugat s'janë të mira dhe kështë të përpëshim mirë, po... Dhe më thonë atje po pagu është këtja mira? Ma mirë se këto po... Në që se gjoni djallë këtë të Kosovës edhe të pëlqenë shumë, vjen puna deri të martis, ata zonë. A ishe këthi për ta? Nëse ishkon një burë qatë që i mirë në ashtë të po, ama kështë se kisha pas qef me lonë Gjermoninë. Mirë të dyat mi pas, të qishë më konë perfekt. Perfekta, e ti a mendon që i ta... Nëse kërë kështë perfekt, ama... A mendon që ta në ti je perfekt për ta? Dhe unë kam qef më konë për ato perfekt, për më konë të dytë adin... Që me konë të dytë njësh? Yes. Kështu, jetën me partnerin që ki me postë,
në të ardhmen. A e kështë jetu me familje djodit, a e ki problem? O, kur jo. A e keme ndu këtë pjesë? Kur s'kësha mujtë, o zëtë. Se ju? Se di... Qka të pengon? Po, ato ta kam ka po dikush më rat djol, më rikët, më i qikë. Po, normala, më në qëtash do të menet me nonën e bobën e atia, dhe në kam printe me, shkoj aty, kejtë mirë, edhe te ata kisha shku, ama o kështë për me jetu, o zëtë kur ju. Pak po na bojmë pa drejt, a i bjen si nam i morë printe tun të burre? Po, ama... Edhe në ata është do të me bo një farë proteste, kështë mi morë, po duhe dhe në nonën e bobën e morë, edhe ti nonën e bobën edhe po jetojmë bashkë. Bashkë, atë kejtë, halako, me ju, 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 ju. Halako. Ju, vala, ne, personisht ju. Po, në qështë ajdjolja është shumë i lidhë me familje dhe vjen puna deri te, ose te, ose familje, që ka kështë e vendu, sa kështë të hajtë se, po jetoj, pja boj të qyshë. Se di, vala, une... Ndo këta një s'kish... Me gjithë zgjidhe po adin, ama kështo me jetu bashkë me prind ju vëlla. Me një fjole dëm privatësi. Qashtu, qashtu. Edhe po me ndonë që shumica e ndorjeve shpesh here lindë që ki konflikt. Po, vëlla, se nuk dojnë me jetu me prind, se prind, vëlla, ka pa kanë qef më përzi, ja? Qashtu, e kush ka qef më ju përzi, kur ku është për që ata... Shumë probleme da olin ashtë të kështu edhe donë me posë jetën e vetë, të qysh, atë në familjen e vetë me kryu e jo me hi. Ka me hi. Me hi tira... Rrugës për ma t'i qana. Ju, amo, qashtu të qysh. Hajt, regëm që të kesh pengu diqka tjetër të një djolti, që si a folti. Që s'ki qef me posë ajë si veti. Karakter keq, për shemëll... Mus me dhonë pare kështu, atin mu ka një... Dorë shlida? Po. Ama ju veç që ta, ju veç për mu, po për kejtë senet, për shpi, për kejtë situata që vjenë ma vonë, që se në senet. E ka ma ekonomist. Po. Edhe me mendu për jetën ma gjatë, qashtu. Miruj. E qësa e kuptova kjeko ka prej shotë, savë që nuk qënë pare kërë. Apo? Qysh? Qysh nuk qënë pare në Kosovë. One? Po. Po mërë qaj. A qëna? Po mërë. Po. Se atin këtë gjallin për dhe ishe pak ma durë shtrëngusë dhe ma jetë atë mendimin që dhe ti je durë shtrëngusë. Ju, one valla, kur vi këtu kejtë rrugën këtu e lu. Po mendoj për atjet, a ju qënë pare dikujt? Po, ka njerë familjës këtu. Po. Për fund, një mesaj që jo kështë dhonë rinis, më përgjëzi, si me është, koj femna, s'ka lidhje. Kejtë ka dalë, ka dalë, mosu kësini, qish me thonë, mosu... Mosu ngotni. Mosu ngotni, se keni ku, dhe i ta gjoni personin që është bashkë perfekt. Si kjo qika, s'ka ka të ugut, ka dalë dalë, edhe të ke fundit pas ke ku, i mirë të vjenë, ndoqët mirë, okej. Okay. Kësmet. Ishte shumë knaci, falim dirit. Falim dirit edhe ti.